lot në sy. Pak. Okej. Përshëndetje të gjithëve. Mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela edhe sot do provojmë gjëra të shpifura prap. Si fillim, t'ju them që më haroni të bëni një subscribe këtë poshtë, sepse kjo gjë çka na bën? Na ndihmon. Na ndihmon që YouTube-i të tregoj videot tona të njerëz të tjerë. Edhe një like po do ju pëlqej kjo video, edhe një koment se kjo gjë më gëzon shumë, ti lexoj komentet tuaja. Edhe po ju pëlqen video, ta shpërndani edhe çik nuk kanë gjë të jo, keqe. Na bëni edhe tag, për shembull po e vuret story, na bëni tag edhe unë do e vete storya te story ime. Storyn tuaj që më keni bërë tag. Okej, okay, e kuptuam, e kuptuam. Nice. Sot njerëz do provojmë snack kineze. Ku i erdhi kjo super ide? Mu. Ti. Se herë merri mua. Kështu që nuk ka që atë më thotë pëse zjetë e mua, pëse vërë e mua, të. E bile së ti nuk deshe të hyë, pas taj the, pas ka drejtë këj herë. Ishte një si tip mini market kinez e kishte brenda thoshte gjëra nga Afrika, nga Kina, nga Europa, nga Amerika, nga gjithë vendet. Edhe tha kjo, do në të hysh, o thash jo, që të bëjmë neve aty. Edhe shofun, atje, nga ja si qishim, kishte Cheetos. Kishte shumë me kuptuar. Kishte Cheetos. Hymë brenda, që unë pas Cheetos, e pas taj tha Klajdi. Po meri dhe gjëra të tjera, kështu që bëjmë një video, provojmë të snaket, e thash, shime, shime, kur më bëj YouTuber e buri, thash. Po unë jam YouTuber. Më bëj YouTuber e buri, thash. E kam thënë edhe të një intervistë. Unë e kam thënë edhe të një intervistë. Qa, qa lishim po thënë. E kam thënë të live. Aha, ke thënë të live jotë si intervistë duket, po. Unë jam noisy YouTuber. Fillovi, njerëz fillovi, filloj me videon, filloj me videon, dëgjoni mua se fillovi ky. Gjërat i kemi këtu. Edhe qesja duhet të jetë kineze. Okej, do i përzjej. E ti do zgjedhësh një me sy të mbyllur, mbylli syt. Kape. Më të shpifurën kapi. Pun ta ve kështu, opo kështu, nuk do kupton një gjë se prapë në kinez është shkruajt. Ne vetëm po keni studio kinez, edhe ne nuk e dim. Ç'a është kjo? A është ajo që bëjnë ato bre? Ç'a bëjnë? Fik, fiq. Fiq. Që, jo fiqre. Fiq, qa, he? Ato që i gjejmë në detë bre që bëjmë sushin që rutullojnë ajo e zeza. Më të keqen zjodhi. Kjo ishte brenda, jo. Nuk hajt, është brenda që ta konservoj. Si kanë çantat gjera brenda. Po kote blem këte ne? E, pse blem kote? Po, që të më bërë? E hajnë këshu! E hajnë këshu? E hajnë! E shkjo këtu o njerës e kuptuat. Kam frikë ta provoj, se. Po jo është, jo është, jo. Po e dim pra që është ajo, po hec provoj e tani po ta majti. Si letër, a që hollë? Shumë e shpif, më. Shumë e shpif. Si letër, Kjo direkt të kosh i plera, më. Ose e japi Milos. Po, t'ja jap Milos, unë t'i bjerë barë. Kjo në e shpifi. Sigur pa haje peshk të gjallë, ashtu mba dhe. E, shqy, mora më të keqe në pakë. E hoqim qafë. Ajde, përbejmë shumë, që të kapëm. A, jo keq. Jam kraker, e dim të gjithë qërë është kraker. Edhe cream sandwich është me lule shtrydet. Po kjo nuk duke kineze. E po aty e morëm neve, ta ta të kinese të morëm. Kallëm nga peshku me lule shtrydet. O, sa bukur! O, më banër lule shtrydet. E shikoni, jam këshu, e merë, edhe shikoni që ka brenda mbushje lule shtrydeje. Kjo do jetë. Hajmë të dy bashkë. Hajtë se ma bere pis poshtë. Hajtë. A mirë, a është kripur nga jashtë dhe brenda me... Në shqeqer. E i kështë e një qime. Shumë e mirë. Edhe me qime shumë e mirë. A është kjo shoku i mademi i Kinës. Shikoni se e bukur është. E veshë me lila. Shumë sponsor i mirë. Edhe kjo influencer është sigurt. Tu keni edhe numrin e telefonit, po doni të kontaktoni. Po keni të hargjoni i zëte jo. Po këtu të regon pullëre, jo, dinozaur. Pulla në tiganë kjo këtu do me thënë. Qërë është do me thënë këshu strategi marketingu kjo? Nuk e di. E mjera unë! Nuk hapëm të dreshën. Mos, mos! Mos, mos, do ma beshë do më në pisë breguri tani. Sa qiva? O, nuk hapëm. E mirë, ma të hapëna me... I, e kanë prekur ata me duart e tyre t'i vendem. Iu, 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 në i shpife. O, më banër ushimi Milos. A shkëshu? Po, ka erë në ushimit Milos. E janë gretë gjithë. Po, do vjellë, e kam seriosisht. Jo, nuk e ka e gjithë, të qënë. Misër është. Nuk është misër. E qa është? Pull. Me më në këto? Êshtë pull. E shpipur. Êshtë pull e pjekur? E shpifur. Iu, iu, me vërtet e ki që për e hanë, është pull e pjekur. E, më që mu për e bjo. Okej, tani do marëm këta këtu, që ta shtim pullin e pjekur.
Kjo është ideja ma idiote që më ka ardhur në mendje. Të paktën nuk më ka ardhur mua. Morëm edhe pije njërën se... Ah, tham dhe qabeq, veç të hajmë, pa, të pijmë diqka, ja, ja, këto. Ndoshta nuk pijen këto, se ne si kemi pyt, ato ndoshta hidhen për gjela, gjana. Jo, pa e thot këtu drink, drink, e thot këtu drink. E shkjo këtu drink, e shkjo thot drink, shu që pjet. Me grosh. Me fasule. Është drink me fasule kjo. Edhe bebida de tamarindo. Oh, kjo nuk është ai kineze, se thot bebida de tamarindo, kjo mbas është afrikane. Nuk e dim që është, po ne tham është strano. Do me thanë, nuk është diçka që çdo ditë ju keni parasysh. Edhe thot, pse mos ta provoj. Në Tajland, tajlandeze kjo, Tajland është prodhuar. Frita ta mbaj merë mos e pi. Edhe unë? Nuk që ka keqe. Jo, nuk qe ka keqe. Jo, pa gëllim që ta pi unë! Nuk qe ka keqe, mirë qe ka. Provoja! Kam brik! He, se nuk mos mana ashtu... Ashe tharët. E pi unë. Ke ngrën e ke pi vetëm shpipsirat e ky holi. Klajdi, a shumë era klite ushimi. Më qanë kokën, thatë, unë? Unë ha veç këto, unë bëj veç këto. E kur bëjmë të hole, gjithë shpipsirat i hanë. Gjithë shpipsirat hanë. Duket si limon. Bravo, bravo, si limonata. Si i ve limon fikse është. Po pse të rëgën fasule tja është, bre? Nuk është fasule, është tamarindo, është një frut tjetër. Është tamarindo fasule, fasule tamarindo. Pak e i dhe të. Pa e mirë, mirë, është. Atër, kur ju vi njërës për vizitin, hipni. Që nuk i doni, që nuk i doni në shmi, që doni t'i ikën, hipni tamarindo, edhe ata ja bëjmë shumë mirë do ikëm tani që jemi kemi ca punë. Fytyra t'lajdit. Jo, t'esht pak e idhët, si limonat duket për këte, jo për ne gjatë. Okej, shofëm që atjetër budalla dhe kemi marë. A, okej, na, me që përme tamarindo, le t'hajmë sa qitë. Kinezë. Nuk e di qëra. Po është gjogji misëri këtu, unë shof një misër këtu, është gjogji misëri. E këtu shkruan hapi. Do me thënë gjogji misëri është hapi. E shumë i lumëtur. Shumë i lumëtur. Edhe, supozoj që është diçka me... Misër. Misër. Iu, nuk dua s'ta provoj këte gjenë tani. Iu, nuk dua s'ta provoj. Salam. Duket shumë e shpifur. E jam e sigur që është, po mba njerë misër. Qyre duket? Provoj ti pari. Na, vuj, drejt. Klajdi, po vilë të pëndzirë të shpirtin aty. Shikojni, që e kuptoha pëse e kishte misër, është salam, edhe shikojni atë të verdën, është misër aty brenda. Pra ndaj të rgonë dhe misi, më ka dal një lot, më ka dal një lot nga shpifsira që me erdi. Sa le kemi harëgjuar të këtë dyqani? 14 euro. Shqyqur që nuk ishin më shumë se 14 euro. Ta shtu i qik me këta. Tamarindo. Tamarindo. Falimderit për sponsorizimin. Tamarindo, Tamarindo drink, Foco. Foco, ku e pe Foco? Foco, se në Shqip, jo lezoni C, kurse një italisht është të K. E ku shë lëvizë? Unë lëvizë. Tani do kalojmë të kjo që duhet jetë shumë e mirë kjo. Kjo është poki me pjeshka. Pjeshka, pjeshka, pjeshka. Që e ka bukur edhe packaging. E, është bukur packaging. Duket si... Si produktet e Kim Kardashian duket. Produktet make-up, i kuptom, kinesha, takzosh. Edhe është këshu... Në veqë të këtë qokolat, ka këto. E, është me pjeshk. Më pa njerë pjeshkë, por nuk ka shirë pjeshkë. Pak fare, si... Sigur t'i kemë vend pak jogurt pjeshkëje. Nuk e se do e blia. Po halë. Tani, kjo është kjo. Që du me thanë... Që nuk e dim qarë është. Nuk e dim qarë është. Po dheri sa shofim edhe këtu i zokë bogën... Jo, nuk do jetë edhe këtu pra pulle pjekur. Jo, jo, nuk ka pulle pjekur, po thjeshtë... Janë ato që japin me hangë zogut. Jo, është pulle pjekur prap. Ku e thot? Dija, e thot këtu biqë, këtë këtë pëtë ti, qi! Ojo, ojo! Nuk e hapë thot. Turpi zotit, turpi zotit. Këtë të mbaj merë njerë. Erë zogut, e vdekur. Erë pizza. Eshë këshu brenda.
Në krasime të gjitha këto tamari do qenë kavel fare. Po, po, nuk ka kineze, tajlandeze. Ti do të thuash çfarë diferencë ka? Ah, pa, pa. Le, kisha haruar që ishte kështu, lere. Ai, shty. Nuk ka asë dorë atë. Ke harë këto. E pastaj do shkojmë te kjo këtu. Kur e pash këta te pijet, mendova që është Coca-Cola kineze. E thash, marrën tamaridon me fasule, marrën me një Coca-Cola kineze. Po zotria këtu nuk i ribyth hare hate, sa vajtëm të pagojmë i tha, më thaj, për kjo që në është? E i tha, i është qaj. Qa robi, robi trash. Po ta di se qaj janë të pi. Êshtë qaj di erbe, tha. Aaa. Qaj janë erbe? Erza, e bari. Qaj me erigon për shembol. Mund tjetë. Se kinesi ban lodhë dhe gjatë. Si qaj pa shije. E si uj me pak shije qaj. A se kura ka uj me kamomila. Basta maridës klajdi a futje dhe kësaj do me thënë unë nuk e di. Be pjeti paskën. E fundit që sigur dhe jetë shpifur, qof derë. Jo, njerës janë, kalamaj janë. Kalamaj, kalamantik. Që dohajmë kalamaj? Rëndoshta. Kjo këtu është, okej, kjo këtu. E di që është shpifur, jam e sigur, ne në shikoni, të regun kalamajra këtu. Këto kujtime në Elen Milo zdo ditë kur mas që hanë bukë. Tamam, si ajo e Milo zduket, pak e tu me aty. Ju e klara. Në këte nuk e hajë. Ju, jo, do e hajmë, e morëm, lere. E të hajtis. Jo, të dy do e hajmë. Jo, të hajt ti herë, pasta e hajmë unë. E kujt ishte ideja për këtë videon? Po mirë, gjitha unë i provova. Edhe unë i provova gjitha. Unë para te. Po i kra ty. Këtire Milo, në këtu të shofim po. Jo, këtë nuk e hajë, më bjen keshë. Të hash. Në provo e ti herë. Provo e thash. Nuk e du, nuk e du. Nuk e du, nuk e du. Mish, nuk është deri, është delem duket, delo karkaleci, edhe pikante. Unë nga shumë pak ka përzeva, që për mua të gjithë mishërat janë një loj ma shpifën, unë nuk e ha mishën, kështu që... Ua, prit të pastroj që gohet. Tamarido! A, prisni, prisni! Nuk janë kineze. E dim që nuk janë kineze. Unë hyra të i dyqani për këto, që unë vdes për këto, po Klajdi nuk i ka përvuar kur. Kështu që, ke përvuar gjithë butalaliqet, ha? Nga tharë pak. Kishtë edhe këtu një itali me emër të ndryshme. Dixi e gjithë njemi. Kur që e bogët të këtu. Shumë të mira. Hesh këto janë tharë pak të një që kisha hapur. Kaj dhurora, diku këtu të ambullum këtë video. Si fillim, zarova t'ja o them. Follow në Instagram, sepse gjithë e gjëra që bëjmë neve, i shikoni para në Instagram njërës. Për para i shikoni aty. Jeni të para përgatitur për video në që ju pret. Qa do ju ndodhi pastaj? Qa do shikoni ma vonë. Kështu që, shumë faleminderit për shoqërin tuaj, shumë faleminderit që ishit me ne te kjo video, edhe ne do shifemi, si gjithmonë. Deri te radhës!